6 minuta dhe ju mbaj. Bile dhe 6 minuta se filloj. Tani, nderuar koleg, projekt rezoluta jone ka titullin për thellimin e reformave, për mirë qeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorupcionin për Shqiprin 2030 në bashkimin evropian. Tani, Shqip do të thot, i kemi njës disa reforma që kanë bëjnë me qeverisjen e mirë, me sundimin e ligjit dhe me antikorupcionin, dhe duam t'i qëmë për para, t'i thellojmë, sepse e kemi shpall një objektiv Shqipëria 2030 në bashkimin evropian. Dhe për këto kemi dy dokumenta, udhërfysin e shtetit dësdretës, që e kemi miratuar në dhjetor 2023-it, dhe që është dakordsuar plotësisht me Bruxellin, që është një plan pune, një plan veprimi i qartë, i dakordsuar hap pas hapi dhe me veprime konkrete, ku janë 311 masa që kanë bëjnë me shtetin e zdretës dhe sundimin e ligjit, por kemi dhe procesin skrini. Tani ne e kemi ardhë me këto rezolut këtu, dhe e kemi një qasje dhe e kemi një vizion. Mi po që ndodhë, kisha bërë në fakt një fjalim, po nuk du të lexoj ato fjalimin. Sepse kolegja ime Elisa Spiropali pak më parë këtu, ju drejtua dikujt të nësallë dhe e pyti kush je. Je ky që je këtu, apo je ky që je atje? Tani unë duat pysë, ore ju jeni këta që jeni këtu, që luftoni korupcionin para ditën parlament me loqe, apo jeni ata që shkoni të rrugisa e shpresës pas dite? Se e du një përgjigje. Mi po unë e kam edhe pak më ndryshe pytjen. Ore kush jeni në fakt, sincerisht, se kolegë jemi, se ju shofë ca me kolare kundër antikorupcionit, e ca me bluza vesh që mbroni monumentin e korupcionit. Ore jeni ju që doni më rëzu qeverin, se si pas jush kjo qeveri është e korruptume, apo jeni ata që doni me prun qeveri atë që e keni në katë tetë, që si pas drecis këti vendit tonë dhe që ju ja qani halin nga mëgjesin darkë, është i akuzum për korupcion do me thënës. Na e thoni sinqerisht kush jeni, se ju kam për balë çdo ditë tente, ju kam kolegë, një pjesë për jush, kam edhe dy mandate që ju kam këtu, e s'di me ko kam boj tani. Se dhe ti bish tavolinave, kur flasim e ne ju themi, hajdeni ta bëjmë bashkë thellimin e luftës kundër korupcionit, edhe të vesh tabela si kjo këtu, si ato të shmimit takulloreve, një lojë është kjo, sinqerisht, bile unë e pash, mu duk se ishte reklama akullorësh, vetëm se du t'ishte shkrujt fri korupcion. Se na e kini ngatru shumë këtë punë, sinqerisht po o them, na e kini ngatru shumë këtë punë. Tani, na e ndani këtë punë, a jeni me Shqiprin mbë e, apo jeni me Shqiprin arest shpije. Se dy rruka të tret s'ka, se kushdo që ju ngjon jashtë kësaj sale, ore thot ku jemi këtu, se këtu njëra palë është rregull, pala tjetër do këtë lutë mësh. Se të luftojmë korrupsionin, thon, të rrëzojmë qeverinë e Edi Ramës, e sjellim atë që është i akuzuar për korrupsion. Po tani si është kjo punë? Budallënia shqiptar. Budallënia shqiptar. Ore mos i merrni kaq lehtë shqiptar, se erdhi 2025-a. Erdhi 2025-a, edhe pastaj prap do dilni këtu, edhe si do thoni pastaj. Ulësiu i dosjes 184. A dakord? Por zotri, ato që ju do të korni 2025-ën, po e mbillni sot, ne ju themi, hajdeni të thellim reformat për të luftu korupcionin. Se tani, kështu si thoni ju, Shqipëria na propozoni Shqipërinë me arrest shpije. Pra, Shqipërinë me arrest shpije e doni me na kthy prapë tek lista e zez. Se ju e dini, këtu në këtë vend sa herë ka qenë ai kati 8, Shqipëria veç në listë zez ishte, i ndryshonte listat. Fillonte me zez kështu si më e çelët, pastaj bie vite ke zez azi komplet. Tani koleg dashur, na e ndani këtë punë sot, se me thona drejtën na vjen zort. Na vjen zort se keni çorodit të madhe të vogël në këtë vend, shqiptarët huaj, se
Për ditë na pyesin më, a dini gjë kush janë ata që keni sallë, sepse në për ambasada shkoni thoni ndryshe, këtu në sallë vini e thoni ndryshe, ke mediat atje dilje që anë i halin se me këtë rezolut duhem të kapim, me këtë komisionit e posaçëm duhem të kapim spakun. Jo, ndajeni mendje kush jeni ju, sepse ka në këtë kraun tim të majtë këtu të kolegëve të mi, duke fillu nga unë i pari, që spaku dhe institucionet e posaçmit luftës kundër korrupsionit dhe të krimit organizuar, dhe drejtësia e re një ditë është nda me politikën, ditën kur ne bëm depolitizimin e drejtësis nga politika. Dhe unë i pari dhe gjithë kolegët e mi me radhë, në përmjet ti komisionit posaçëm, kemi vetëm një qëllim, mirë qeverisjen dhe Shqiprinë mbaje në 2030-ën. Asë një gjë më të voglën për të kapë drejtësinë e pavarur, se ne e kishim, por e hoqëm drejtësinë nga duart e kësaj politike, dhe sot është ai spaku që ju mureni nga mëngjesi në darkë. Ai spaku ku të gjithë duhet me shku me duart kështu. Dakord? Tani, që të mos bëjni pishman 2025-ën, miqësish do t'ju ftosha, reflektoni deri kur të vijë ora e votimit, ndajeni mendje se kush jeni, ju këtu apo ata atje ke arresti shtëpi, se ne ky krau këte, Shqiprinë dhe Shqiprinë nuk kemi ndërmend, ta lëm në duart e atij që do të luftoj korrupsionin duke qënë monument korrupsioni. Se nuk do e lejoj shqiptarët, jo ne, se ne në fundi do të dalim të votohemi, për janë shqiptarët ata që do votojnë. Shumë faleminderit për durimin dhe ndjesë se mora një minutë kohë. Fjala për zotin Braça. 6 minuta, zotin Braça. Përgatitet zotit Tritan Sheu.